Mure të shkatëruara, trotuar të mbushur me inerte dhe biznese në prag falimentimi. Këto pamje të paskuqanit të japin idenë në një vend i cili po ringrihet nga lufta. Dy muaj më parë, bashkia e Kamzës ka prishur muret rrethuese të shtëpive, pasi është miratuar projekti për shtimin dhe zjerimin e rrugës, por punimet nuk kanë filluar ende. Qytetarët shprehin mirëkuptimin e plot për rikonstruksionin e rrugës, por theksojnë se nuk e din kur do të fillojnë punimet, dhe kjo situatë jo vetëm po penalizon bizneset, por ka vështirësuar së tepërmi edhe jetën e banorëve. Ne paguim qira këtu, lesën në lanë edhe pa drita, kanë prishë edhe rrugën, kush vjen me la makinë këtu? Në këtë biznes kam, takset i kërko shteti gjitha. Qatë punojmë ne? S'kanë më bëhë si gjonë, rrugë shifës. Pa kam një dy punëtorë këtu, dhe të mi paguë me siguracionë, rrugën e donat ta se janë të punu. Nuk dela si gjonë, në kanë prishë këtë, zë gjonë këtë. A shumë shetsim njënë, se s'po hesit do të me bi me kom të mija. Shesim për kalamat që shkojnë në shkollë, këtë bal, pluhur, të vinë gripe, siklete, ma kështë shko ku vete bo. Pas ku që onë një shenë, një shemë shke zonë, shkatru, shkoj shku do si këtu s'ka bo vaki. Oshtë, jë nërmole, po jashtë ha nërmoles. Pas konstatimit e kësaj problematike, kemi kontaktuar me bashkinë e Kamzës, burime pranë të cilës na bën me dje, se punimet nuk kanë filluar për shkak të rreshjeve të shiut dhe pritet të fillojnë në muajin mars.